Nga e hëna i ushtua edhe një detyr. Ky zyrtar policor në pikalimin kufitar në Vërmic është i detyruar që çdo kënd që hyn në Kosovë ta pyes diçka. Vaksinën e keni? Ka mësimi jo? Pa e treguar dëshminë e vaksinimit me dy doza, askush nuk do të lejohet të kaloj. Ky vendim i Ministrisë së Shëndetësisë që hyri në fuqi më 3 janar u mirëprit nga qytetarët. Këtë në rregull janë ta, edhe ne duhet me qenë koshent. Megjithë këtë, dikush po thotë se edhe më herët kishin kërkesa të tilla. Unë gjithmonë sa kam hi, ma kanë kërku. Veç dojnë me ditë a e ki, edhe hec, po me këqyrë se këqyrë kush. Me këtë nuk pajtohet mbi këqyrë se ndërimi Shefshet Gashi që tha se ka ndryshim nga masa e vjetër. Kanë mund të hinë me një vakcine me një test, mirë për pej datë të sodit vetëm me dy dozat vakcine. Sa persona kanë kalu kufirin deri tash? Kanë kalu 2449 persona. Nga ky numër nuk pati të atill që u kthyen brapa. Këtu janë angazhuar edhe ekipi mobil për vaksinim. Nuk ka pas ndonjë rast që u është vaksinuar për sot. Kurse për ditëve të tjera ka pas raste, zakonisht në kohën të Republikës së Shqipërisë ata të cilët janë vaksinuar. Dëshmia e vaksinimit me dy doza gjatë ditës u kërkua edhe në aeroportin ndërkombëtar Adem Jashari.